marë duke zinë i tha kam premtu shumë, këta nuk kanë orë në pushtet pëse kam premtu shumë, po kanë orë në pushtet se ata për para këtyne kanë bjedhë shumë, e kanë plaskit këtë plan. Edhe është një përmirësim i madh këtu tash, kur e këshyr këto sa përndodhë tash, unë kur e shoqit qeveri qështu, unë e për një me shetsona shumë, kur i shok ta, dhe më dohën katastrofë. Kështu po, si profile. Kur e shoh çështë çeverin, atë kur ti dy komplet me kse, kur e shoh punën që e kanë bërë për 18 muaj, unë shqetësona shumë dhe më duken katastrofë. Po kur isha ata për para, tani ta më duken enjoy, më duken shumë mirë. Na kemi mbërritur sot në situatë, po diskutojmë pse çeveria po kursen, që është një avancim shumë i madh, pse po kursen. Deri tash kemi pse po vjedhin. Se vjedhshin fort, a? Plaçkit që si me kon çeveri kështu që të keni shok e jami me konë qeveri, ku i slinge e kështë trajtu. Kërë është në personali ju i, nuk është në racion i përgjithë. Po tjetë e në racionin të në personali, unë e petëm të. Dakor, dakor. Që kjo jami është... Po kemi pak moralist. Që kjo jami edhe unë së ndërprej vaz njerë. Që kjo jami është që kanë thunë qytetarët 50.2%. Nuk e kanë votu këto për shkak të programit edhe për shkak premtimeve që i ka pas, po për shkak ke qeverisjes së partive që e kanë sundu Kosovën për 20 vjet. Interpretimi juaj personal. Po interpretimi jam personal, se edhe ju ti ke personal, po s'ndërpreva. Tash, çfarë duhet më bëu? Unë e kam thënë edhe një herë tjetër. Kjo qeveri nuk është e ardhmja. Kjo qeveri është tranzicioni. Unë këtë qeveri, kur s'kisha me mbështet, fushatë zgjedhore të vitit 2021, kur s'kisha me votu këtë subjekt politik, mos t'i shkon që kanë bua ata për 20 vjet. Dhe me thonë, kjo ka qenë shansa jone vetme për mirëzu ata që e trajtojshin këtë vend si me konë farë plaçke. E, kjo nuk është e armja, kjo është tranzicioni. Kosovës shkaj duhet për 4 vjet, për ka cisht 8 vjet, mos e bëzot me shku 12 vjet, është një formacion serios politik, alternativ, që identifikon probleme, propozon zgjidhje për probleme dhe propozon ekip që ka me implementu zgjidhjen për problemet me cilat ballafaqohet. Komplet e ri si formacion apo dikur që mund ta. Unë kisha pas shumë çef me pas reformim të partive politike që kanë sunduar në Kosovë për 20 vjet. Po indikacionet kisha rëtet janë që s'ka me pas reformim të këtyre subjekteve politike.